Mirdita, ju informojmë mbi situatën e COVID-19 në vendin tonë në 24 orë të fundit. Bazuar në dhënat epidemiologjike, trendin e rasteve të konfirmuara pozitiv dhe totalin e testimeve gjatë javës që lan pas, vijon një situatë qëndrueshme e COVID-19 në vendin tonë. Vijojnë testimet për rastet e dyshuara COVID-19 në laboratorin e virologjisë, gjithashtu dhe hetimi epidemiologjik i thelluar në teren nga të gjithë epidemiologët e rrethëve. Në 24 orë të fundit janë kryer 102 testime për raste të dyshuara COVID-19 dhe për të cilave kanë rezultuar 17 raste pozitive. Përkatësisht, 8 raste janë në Tiranë, 6 raste në Shkodër dhe 3 raste në Kamës. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive, por dhe rastet e reja përkatësisht në proces hetimi në Tiranë dhe në Shkodër. Janë testuar në 24 orë të fundit dhe 19 personel shëndetësor, prej cilve 3 kanë rezultuar pozitiv si kontakte të mëparshme dhe një personel është shëruar në 24 orë të fundit. Pavarësisht shtrimeve ditore, është shtuar numri i rasteve në spitalin infektiv në qendrën spitalore Nën Tereza. 34 raste të prekur janë të hospitalizuar, prej cilve 6 janë në terapi intensive, 2 janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 7 qytetarë dhe numri total i shëruarve është 945. Në vendin tonë, janë aktiv 284 persona, përkatësisht në Tiranë, Shkodër, Kamës dhe Kruj. Nga fillimi i epidemisë deri tani, janë kryer mbi 18500 testime serologjike dhe molekulare dhe në total janë të konfirmuar pozitiv 1263 raste. Në laboratorin e mikrobiologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë kryer 2224 testime serologjike në personelin shëndetësor dhe ka një pozitivitet të përgjithshëm rreth 7%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju fton të gjithëve qytetarë të mbani distancimin fizik, të evitoni kontaktet, evitoni përqafimet, thënjet e duarve, grumbullimet masive dhe ruani higjienën personale. Nëse keni shqetësime për COVID-19, telefononi numrin unik të urgjencës kombëtare, 127. Nëse keni shqetësime psikologjike apo pyetje të tjera, numrin e gjelbër 0800 40 40.